Mirë e bonë se. Që të kuqit be pe marrë. Ha, në mirë është shumë. Në zellë kije. O, ani faleminderit shumë. Kur je ardhë? O, sa, alo shpesh jam kon. Zbaj unë. Po, sha zotin ju. Si orë më të rrezikoj që shpesh? Më të jesem kon, të punuj, Pse? kom pris, ta stres, të tri javë. Thash, ta i e ki stresin të knosh na bre. As Ani- më shku shpi alo, drejt deti të me shku. Arë si që shpesh, më shtash që ke rrallu diçka. Të punu në Gjermani, s'pa kem vag, valla. Viste, Tjerën e ki dizel, full kaska, më gjitha të mirat e ki. Faleminderit për ti shumë. Për këtë Europën do me shku me ta. Në deti do me shku pak. Shkon deti, Pra, pusho, të na, qetë, a do me shim në telefonin. bash mirë. Që të Bash. tri javë i kom prit ta stret. Që këtu e kije dokumentat, Okej, rast si qeta. policia që të nalen, këtu e kije kalem, e ki dokumentat gjitha mrena, këtu e ki për vete, Faleminderit shumë. kalosh mirë, Po shkoj shtëpi pa faleminderit. pushoj pak e drejt për deti. Ani re, faleminderit se e shimi për të mirë. Hajt. Dokumentat i kam këtu, a? Zotri, policia e Kosovës. Ka? Je i arrestuar. Ka dal. Kush jeni ju? Policia e Kosovës. Çka po doni me mu? Je i arrestuar për një kërcënim që ja ke bërë gazetarës Facebook. Çka ku mo? Ka dal bre burr se alo se shkova në shtëpi ku po më çon. Unë e veç sa era pi Gjermanisë. Urnin e kena me të arrestuar. Pe prokurorisë. Çka je bre burr të fush as në çka pas na bë, ku ne pas na bë? Ti e din çka ke bë. Kur të çojna në prokurori, atje ki çka kallzon. Mo bre burr me s'bëni hajgore, le më rahat shkoj në shtëpi se alo as familjen tem se kum po zot. Urnin e kena. Ka dalë bre burr sa shtëpi tem se më ko po sha zotin desha familjen o burr. Urnin e kena, hajde ec, ec, Ka dalë, ec, ec, o, o ti polic. ec. Mo bre po zotin gëm, e. Vis dy fjalë. Mo bre se si kom bo keq ka kuj pa sha Allahun. Ba u shtell, po ne kom po më përpjetë toj mojt. Kuj keq se kom bo? Çka pas na bo? Çka kom bo? Në Facebook e ke kërcënu gazetaren. Ha! Unë e kom kërcënu gazetarën. Ti? Po lepe se i pitjem ko pa sha zotin. I pitë po makim, ku më të shka di shka kom shkru burr. Gjithë ditën të punum ba u shtell, po lorëm, po teshëm. Shka me deri shka pa shkru. Tash- Më folë, mora, po më folë në këse. Jo, unë s'un të fali. A je koni pit? A nuk je koni pit? Në prokurori atje jep deklaratën. Mo, bre, Ne po, kem urdhrin me çu dhe në prokurori. Falëm bre burrë kësi se vallahi s'kom bo gjo. I pitë di as ku me kom shkru, as nuk më gjë gazetare, as gazetare. As nuk di ka në kom kërcnu. Jo, s'mujna me ta fol, hiç. Që se i në Kosovë, si ka dy sahat, tash ta marrë kjerë, as shpi se kom po. Mo më mos na i bani gurbetçarëve këto më poshtë Allahin. Zotni urdhrin e kena, duhet me çu dhe në prokurori. Hiç mos me fala, Unë s'un ta fali. e sa ka ka burri sa po janë kësha bërë. Pe 6 muajve deri 5 vjet. Ah, rem. Ha, no, se kom lyp, kom lyp qinonën. Bro, ha, me bashtë zë ditën, njera kom me të myt. Shaj gazetarët, a e mirë. Sa s'ka për meje. Mirë për e bojë, se si po shkoj për pune, kom përpjet, shua telefonin. Kam për shumë për para, në unën, në unën. Shaj ato, shaj ato. Mirë më kalë më, pas deri 5 vjeta, Deri 5 vjet. Ty 30 të kalja, më pas 30, sa boj? 50. 50, 50 vjetë s'tipe nuk e po. Ja 50 gazetare kom shoh, kom më ditë kërë kom shoh me lajmë zekën, a zë, tjeti, ho, qilë, si nërem. Shki, shka ban? Po vje keq, zotni. A, Po pa, vje keq. a his kom e fola? S'ka me. A, mirë, ma ke bo, a, me mirë. Era kom me të mitë bo shtil, në kom për pjetë për flere. Unë e për rejt i kanë bërë hajame, qim në nëmën, që në më ka Hajde, dënë. ec. Hajt, Ec, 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 ec. hajt, që më ka dush. Se e kom lypë. Mirë, shumë. Biznisi po është mirë, kjera këna bo boll për qitë sezon, tash vinë t'jashtit, e kem fytyrën qelë. Kush vjen me lyp kerr, prapë se kthejna. Plus i kem kerret e reja të mira, me klimë, me tana të mira, edhe veç prej ti njerëz, se sezona kopore. Allah veç du më të ve diçka? He. Allah ili çka është që kjo? Kjo kanalizimi që e që së mujt, më të se kum pastru vallaj. Na të këqyrëm? Kanalizim, s'ki shka. Aj, quhet të këqyrëm? Që fellosh, qëre? Po, fell. Fello, fello. Kush të e ke ndejë qëto? A? Kush e ka ndejë qëto? Unë i ndreqi më ne? Kush më të e ke ndejë qëto? Po, dhe une. Jo, la, kush s'besoj? Qysh s'beson? Valla, jo kor. E ke pagu naj parë punëtore te për me i bo këto sene. E ta ne thuj, ja, e kum pagune. Ja, kur se besoj. Çka s'beson? Shumë, shumë, tepër. Kush është ai burrë që mundet me hik këtë? Që ky burra i gjef, s'ko, kush ko me hi këtu me pastru? Unë e pastroj kanalin tem. Vallahi se besoj kur. Se shumë thellë kë ka. A budalli ja, qysh se beson, qëri ku janë shkollë, të në gjithë janë hi qëtu. Jo, kur ja, se besoj. Jo, s'ka burrë që hen këtë. S'ka burr? Ja, E kush hin këtë? Unë jam hi. Je e ke pagu naj punëtor. A budalli ja? Valla ja heq budall, po në peshës çfarë tërësie e është poshtë. Hajtë lijem këtë temë, më së më shërëdha, po do të me fshi pak me la edhe me rigotet e kompjuterat të mi, mi, mi thirë, se thirë njerëzit, mi avlo keret, mi avnrejsh, mi avlo hazër. Mirë, unë e kryja punë, Po. se kam dert. Po që kjo mu ka pik, kush mundet me hiqë të bre? Shka tu ka pik, mëre? Si veç mu dok shumë fell, lerësin. Po unë e i gjithë këtu. Kur s'të kom po, edhe kur s'e besoj. Hajde veç provoje një Po herë. ti budallë ka ke maje. Hajde Shka tu ka pik, dil që kënej. Se të më në shën kry. Po ti gjithë një unë këtu shka tu ka pik, Hajde, aty provoje. që syza që të pilon. Hajde, lej, Maje. hajde se ta mojën e mësanin. Ku, ku po budalla që ka. Hajde se ta mojën e mësanin ty. Ka dalone. Që? A s'po guxon ma poshta? Po gjej po. Që, se tu ka pik. Me le valla zotit, jemi e qatë. Hej, hej! Jo, la jemi e qatë. Ka po bërë? Rri qatë se mirë je. Qenë më vëllë hajman! Jo, jo, çfarë? Qenë më hajman! O jo, vëllojnë kur, keme me qatë. A për që të shtine këtu? a? Për qata, kur të... Qenë më vëllë se një mishteria hesën e qeli! Hajde se jam unë për mishtëri këto, më stanin ty. Ua më ka Se zë fryma mirë je. qenë më hej! Po qysh o bona budall e të nguva hina këtu më shtine se. E, qështu, ai femna e ka shti dreqin shishe, nuk po të shti unë e ty në këto. Qelë ma mare se po të zoka frima? O jo, vëlloj, keme me qatë, rre se mirë je. Kur të bëhet për me hongër me pi ujin cigare ti bi edhe paq, se unë i kam me shoqe me dal. Ti kalo mirë qatë, mos u lodh. Paq. E, hajvan e birë. A i besohet grus, a pet besani grove. E, po mirë ma ke bon se e kom lyp. Ngëre që të sen jaran, shka na ka bova ki para një mujit. Na në Gjermani që jem, me të vërtet nuk kem vak më mirë fart me këto sene. Një shok i jam ja nisi për shumë me farqike këtu në Kosovë, me se janë hek vizat, apo dhe? Shkruj, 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 shkruj edhe kur vjen pushim këtu e lën terminin mu taku me to. Na ka të zëke ka njerë theke, valla e kom gjeti qik mirë, po shkruj me to ka pak e tu i pëlqy maksimum. Vjen këtu mu pa me to, si të shihet i pëlqen qaq fort edhe vendos më njëherë. Fejohet, kur vjen atje u gëzu, tha jom feju e sa në hale për hajkoft. Edhe i thash, valla i thash, mos je gut pak, a di shpejt se unë po m'bje me ardh më shpesh në Kosovë e pe di qysh, qysh janë femnat e këtuhit. Jo krejt, po një pjesë. Ja, më ka pëlqy shumë është familje mire, qike mire, krejt. Aja qika të ushi qike mirë për ati, edhe vërtet me një takim është zërë, se sune një njeri njerin, po edhe ata çka po jetojmë në atje nuk po kem kohë mu mirë me dalë shpeshe, me pa shpeshe, një herë po vjen pushim, po mundohet me kry krejt njeri. Nëse mo fejohet ai Arani, mas një muj e merr atje çikën, hajt që tu për ka 3 muaj, a din qysh është? Për marak, çika të i dale mirë, to e dashkën maksimum, i knaqt me to së dush, shkum na shok të punës me nejtë aj, ku shkuj me një dost ato, mirë, po he nusja me na bo hizmet, për marak nusja rap, pe shoki shoki, po ca sitet ka pak po m'prek me brëll, po s'me isha me thonë, dhe nësë kishëm që me fol për ati shokit, Nëse moj petëm qaja dolëm, tha, birë, tha, do me të kallzu diçka, he? Tha, a e po qa qikë? Thash, po. Tha, e në qysh be në gjufte? Tha, pasha zotin masazh ka punu? Mo, bre, tha, vallahi masazh tha ka punu në Prishtinë. Mo, ho, si besojsha heq? Beba i ke tha, po. Tha, mu, tha, më kanë gjesh vetë vetë jo. Qysh mi kallzu këti shokit? Tha kallzoj ti, thash, ja, vallahi, s'muj. Se ai i bindun që qika është e ndershme maksimum, a din, i është dashurun ta, thash, ja, unë mi kallzu s'muj, thash, desh mi kallzu, kallzoj ti. U mat ka mi kallzu, a mos mi kallzu, po ka gjajaran edhe dikur vendosi, e thërëm telefon, dolëm po pim kafe. Tha këqyre, ha, do me të kallzu diçka. He, tha, me qa qike, tha që e martu ti, tha, qaja qikë, tha, ka punu në masazh. O prej njeri, tap, tap. E pa besushme, s'besoj ke kur qysh heq. Ja, po, ja, jo, tha, pasha zotin, tha, sa herë jam shku në pushim, tha, që kjo mu më ka ngjish. Mo, mre, s'besoj ke kur qysh, u prej, i ra, si kur me thonë, ku më di qka, din. Po, për me besu mirë, tha, Njerë tha s'po të besoj, tha qërë më së më besoj, tha këshyre që tu, tha e ka një tatu, emrin e frejerit, tha e ka të shkrun. Si ja ka përmend tatu, mi su prej, ca, si ja kish po tatu, nej. Tha po, tatun e ka, tha edhe ish kanë munu me shly diçka qëtu. Nejse mo shkon n'shpi, edhe hen e vet at çikën ren, tak e tak e tak. E, e bindu, tha njëherë s'pranoj ke heq, tha dikur, tha e pranoj, tha, qërën masazh, tha nuk kum punu, po te kamerat kum nejt. Hajt, hajt, tu i dho presion, tu i dho presion, jo ka herë, tha edhe ty në rrugë që shofat, a di, kur kanë mungu ato çika tjera. Nejse mo, e pranon, e s'ka qare pa pranu, se tatuja, gjithçka e kanë jo, gjinja, ky e qet në autobus e për Kosovë. Pe thirrin ta pe shpis ka, baba, pse, na jem familje ndershme, pse ma shumë çikën, e kish pas tha, tha, s'kish pas lon, tha, osë lander pa ngjesh, tha, kjo, e ti tha, mu ma bo për haj, tha, ma dha çikën, të si të ndershme, tha, ja, për mu kjo çikë nuk është. Nejse mo e lshoj, veç, janë bo masazher, sa masazherat janë çelë në Prishtinë me bo mi pa, hap e masazh, hap e masazh. E kështu që ju bëj apel na shka jem në Gjermani, që jem pa martu, do të me pas kujdes se shka s'pa merr burrë njeri. Bjen ajo qasi që e kanë gjesh këtë dy edhe do të me marrë për grue. Po du me nda edhe qëtë sen me juve se që të po m'bohet bast nuk po mujt do ngjarje pa i shpërnda dhe mi nda me juve. Prej si, edhe në qoftë se ju rrej diçka, unë e boj me qafë. Një sen nëse ja vraj ma të voglin, se do po më thojnë njës po rrene, po më rënë rrena. Prej si, më ka ndodhë që kjo ngjarja me gojë shtrem, 100 mesazha mas pak të ditë më vinë njerëz që kanë nevojë vërtet, thonë çama çat trukegjie, gjoma se kanë halle njerëz. Po mas shumti 95% janë femna krejt. Edhe ja kom marrë inati femnat se gjithë femnat i bojnë qëto sene. Mashkuj ka shumë pak, edhe krejt mesazhet veç i lexoj edhe nuk jav kthej se s'kam kohë. Një mesazh më boni përshtypje, po më shkruan një gru tha, përshëndetje, a je mirë, deshta me të pyet tha, qaj rokegjia që ta ka drejtu gojën ty, ishte i fort, a ka mundësi me më tregu a shkruan Hajmalia. Kur më tha shkruan Hajmalia, ma kapi traka. Thash, a bë me ditë për shka ki nevojë? Thash se ai nuk i shkruan gjithkuj, thash po tregoma hallin. Tha ja s'ka mundësi, tha nëse ma jep numrin, tha i tham drejt për drejt atina. Thash po mër, ta jep numrin. Tap ja dhash numrin e tem të Kosovës që kam se bashkë më boni përshtypje shka. Po më thirr tak ja ndryshova zonën, thash mirë dita, mirë dita. Tha, thash urdhno shka ki nevojë. Tha, ka mundësi, tha, kur të vi të tregoj në ven atje, thash, ju, tregom, thash, qëtu se jam me pol, thash edhe duhet me lënë terminin me ardhë one. Tha, ja, këtu s'muj, tha, me tregu, po, kur të vi atje të tregoj. Thash, apo fol, nëse ki interes, thash, nëse s'ki, ta msheli telefonin se s'kam vakt m'u marrë me ty. Tha, po, që po të kallzoj. Tha, një gru e vllaut, konata, tha i ka 5 qika, që tash tha është shtatzon, mjeku i ka thonë e ki djalë. A ka tha mundësi me ma shkru një hajmali, m'ja prish shtatzanin, me abortu, tha për pare, tha mos e le të paguj sa dush, se jetoj në Zvicër. Huqa, kupa krejt, mos smujta, aty është dosht me, me pos durim me vetë hala, po smujta me nejtë pa e sha, mi thonë gjithçka, jam mshela telefonin. Veç deshta me nda këtë video me juve, me ju thonë se qebre çfarë njerëz kem këtu në këtë Kosovën e shkretë. Oh, mirë është konë me incizu, e me bo publike, po pritoj me hi nëpër gjyqe me njerëz, jo pse më incizove, ja, nena, ja, nena, s'po du me mirë me ato punë, veç mirë qef kum pos me jav incizu edhe me ju thonë që dëshmin çfarë njerëz kena.